për rreth rrethpërdurimit të paras digitale dhoma e trektis dhe industris shqiptare japoneze, në bashkëpunim me Fakultetin Ekonomisë, Biznesit dhe Zhvillimit në Universitetin Europian të Tiranës, organizuon seminarin akademik, paraja digitale dhe banka. Për shtatje e sektorve të ndryshëm të ekonomisë në Shqiprim e paran digitale dhe elektronike, ishte dhe fokus i bisedave. Kemi politikat, kemi njerëzit, kemi kompanit ku mund të përzjedhin zhvilluesi digital më të mirë, por duhet punuar më shumë për të ofruar një shërbim më të mirë si brënda dhe jashtë gjithashtu dhe me partnerën nga Japonia. Qfar përfitimesh mund të kenë qytetarët nëse përzjedhin më te i paran digitale dhe elektronike? Kur flasim për fakte pozitive, mund të themi se njerëzit mund të kryen pagesa më të shpejta, transakcione ndorkomtare, para e digitalit e e mundësin e pagesave në gjdo moment të ditës, gjithashtu mbështetja bështetja për paqartësi të shpërtej urarit zyrtar që kanë bankat. Në këtë seminar, thirja ju drejtua bankave së bashku me qeverin, të cila duhet të jenë me iniciuese për implementimin e plotë të paras digitale. Por që inovacionit, është qëllimi që duhet të kenë institucionet.